Do dhemi në segmentin midis orikumit dhe logaras. Prej dy vjetës, kjo rrugë që ndron e degraduar për shkak të shkarjes e dherave dhe gropave që janë kryuar aty. Edhepse e mi futur në sezonin turistik veror, ende nuk është marrë asje masë nga ndërmarjet e linë. Shembja e mureve të betoni dhe rënja e tyre drejt greminës, si dhe erozioni vazhdueshëm në zonë, kanë bërë që rrugat të bëhet e rezikshme për automjete që i drejtojnë plazheve të jugut. Barierat mbajtëse janë rëzuar në humner dhe të njëtin fatë mund të kenë edhe automjetet nëse drejtuesit nuk të të kujdeshëm dhe nëse nuk janë të informuar për rrugën. Ndërhyrjet e shumëta dhe të një pas njëshme nuk i kanë dhe një zgjidhjet definitive situatës, pas i kësë segment rrugor ka rëshqitjet e her pasershme të dherave. Drejtoria e rrugve nacionale e transferuar të në Gjirokastër ka pak akses për të mirë mbajtur këta aks edhe pse është në një ridikcionin e saj. Ky aks është një rëndësie të veçantë pasi në pikun e sezonit turistik rrugëtojnë në përmjet saj qindra, madje në kopiku piku edhe disa mira automjete në ditë, qka të regon qartë se bëhet fjalë për një segment rrugor ndër më të rëndësishmit për jugu në vendit. Këto pamje na të regon qartë vetëm disa shkarkesa zhavori dhe as një tabel që po kryen punime dhe me sa duket, dita riparimit e riparimit të rrugës të tjetë e largët. Ndaj të gjithë persona që udhëtoj në jugë, duhet të kenë kujdes gjatë qarkullimit në segmentin orikum logara.